Kreministri Rama me homologun e ti të, të mali të zi, i dhanë personalisht presidentit Ukrajinës Zelenski i mbështetjen për marjen e statusit kandidat të Ukrajinës në bëhe, me kreun e qeverisë shqiptare që nuk i kurseu skepticizmat ndaj unionit. Dua të them qartë se jemi më shumë se të lumtur që Ukrajina të marë statusin e kandidatit për në bashkimin evropian. Nuk duam të spekulojmë që me që Bashkimi Evropian nuk e ka mbajtur fjalën me ne dhe ndoshta njerëzit mendojnë se ne nuk ndihemi mirë me kjo, por nuk është e vërtetë. Jemi të angazhuar ndaj rrugtimit ton evropian, jo për Parisin e Brukselin, por për të ardhmen e brezave ton të ardhshëm. Nga ana tjetër e kuptojmë plotësisht këtë dëshirë të zjarrit që Ukraina kërkon njëherë statusin e vendit kandidat. Pasi të merrni statusin kandidat do të duhet të përballeni me realitetin që statusi kandidat nuk është aq shumë sa mendonit se ishte. Rama shkoj për te mështetjes, te kësa premtoj ndërtimin e një bloku banesash në Irpin. Sot patëm mundësin të shojmë nga shumë pra Irpinin. Jërpinin. Jam milum tur që ratë dakord me propozimin tonë për të bashkuar për dhe për të ndërtuar një blok se cili për vendeve për familjet dhe fëmijet e Irpin. Bashkimi Evropian dhe shumë të tjerë jam pjese kësaj për e, por le të bëjmë në mënyrën në Balkanike, pa shumë borokratësi, dhe të jemi të parët që e bëjmë këtë gjë e kjo ndoshta do të përshpejtoj për e të tjerave. Edhe Abazovi që dha mbështetjen për integrimin e Ukrainës në BE, ndërsa vuri theksin te ndalimi i luftimeve sa më parë. Ju keni miq, na besoni, ne kemi patur përvojë të ngjashme 30 vite më parë. Ne e se çfarë është lufta, agresioni dhe krimet e saj. Keni mbështetjen e Malit Zi për integrimin e Bashkimin Evropian. Është kohë e, ko e vështirë për Evropën dhe botën, Ajo që është e rëndësishme është që lufta të ndalet. Do keni mbështetje për rindërtimin e vendit. Do japim kontributin ton, por e rëndësishme është që të gjendet mënyra për të ndalur luftën. Presidenti Zelenski falenderoi kryeministrat për mbështetjen për Ukrainën në rrugën e integrimit, si dhe për ndihmën që vendet e tyre kanë dhënë për refugjatët e luftës. Shqipëria, Ukraina, Mali dhe Maqedonia e Veriut duhet të integrohen në BE. Nuk jemi rival, por plotësojmë njëra tjetrën. Ju falenderoj për mbështetjen. Duhet falenderoj kryeministrat për deklaratën e përbashkët që firmosën sot për mbështetjen për dhenjen e statusit kandidat për Ukrajinën. Falemdirë shumë që mbështesti njërëzit tanë që kanë gjetur streh në vendet tuaja. Në takimin e presidens mori pjesë online dhe kryeministri Macedoni Soveriut Dimitar Kovacevski, i cili nuk mundi të utëton dhe drejt Kjevit për shkak të agjendës. Gjatë vizitës së tyre në Ukrainë, Rama dhe Abazovic pan nga afër pasojat e luftës në Borodianka dhe Irpin. Lanë mesajet e tyre në ekspozitën e luftës, ndërsa takuan dhe kreministrin Denis Shmial dhe kre bashkjakun e Kjevit, Vitali Klitschko.